Budallenjtë e dramaturgut amerikan Neil Simon ka çelur si parin e sezonit teatror në Petro, Marko. Komedia, një përrall alegorike që para se të jetë e tillë, është një qëndrim therrës ndaj raporteve të pushtetit e metodave djallëzore për nënshtrimin e mendjeve të shtetasve të vet. Pikërisht për mesazhin universal dhe aktual, sipas regjisorit Roland Minga, është zgjedhur Komedia e Simon. Risia e kësaj radhe, pjesëmarrja e aktorëve të rinj e të vjetër, ndërsa Komedia foli në gjuhën e 12 personazheve. Shfaqja u ndoq me interes nga publiku në sallën Petro Marko, I cili si rallë herë ishte I shumtë në numër. Shpesh shfaqja u shoqërua nga duar tërkitjet, çka sipas drejtorit të teatrit dhe trupës së aktorëve e ka emrin sukses. Për qytetar, spektator, shfaqja ishte një rikthim në normalitetin e jetës pas mbylljes nga pandemia. Komedia Budallenjt me regjisor Roland Mingën, skenograf Drimi Shehun, formulues muzikor Artur Dhamo dhe një kast të zgjedhur aktorësh do të vijojnë shfaqjet edhe gjatë fundjavës në Vlorë.